Ekzaminimi i pacientve me pajisjen endoskopike të montuar në Shqipërin nga një kompanie pa certifikuar për këtë proces, fakt kjo i bërë publik nga kontroli i lartë i shtetit, ka ngritur dyshimet mbi shërbimin që ju është ofruar pacientve për gjatë një viti. Mjeku i lirë alime një lojsi auditue si thotë se dëmi është i pa logaritëshëm dhe kjo jo për fajtë mjekve. Rasti aktuar është flagrant, shpresoj të mos kënë shkaktu probleme, por nga kraut tjetër nuk kemi një metodë për të vërtetu këtë nëse janë shkaktuar çfarë dhe sa rënd. Dim sigurt që nuk është garantu cilësia më e lartë e mundshme e shërbimit të kujdesit të kujdesit shëndetësor dhe kjo nuk është për faj të mjekëve dhe të infermierëve që operojnë me atë pajisje. Ndërsa askush nuk e di saktësinë e këtyre ekzaminimeve, ajo çfarë Alimemeti beson se ka ndodhur është humbja e besimit tek sistemi. Nuk e llogarisim dot se sa mund të jetë dëmi. Ë dim një diçka më që është një tjetër dëmi pa pallogaritshëm, na bie besimi të kujdesi shëndetësor. Qendra Spitalore Universitare Nën në Tereza muaj më parë mori dhe kartën autonomis e autonomisë menaxheriale, e cila bazohet në përmbushje të kritereve të cilësisë. Ato spitale që janë të akredituara, na del që funksionojnë me aparatura të pa certifikuara dhe të pa akredituara vetë aparaturat. Atëherë si funksionon spitali?